duhet ne me kritiku me zveti, apo ajo ideja që është se cilë e dirë për veti që është mas mirë? Të ne, popullë e ka përhap një teorit gabume, gjdo dele lidhet për komën e vetë. Andaj, re indiferent. Mirë po, përgjigja ka thonë, kjo është temë që kanë diskutuar dhe gjallarë të pleqë për para, kanë thonë është e vërtetë se gjdo dele lidhet për komën e vetë, mirë po, duke ndetë ashtu e qelbet, edhe fillon të vjen era, edhe era e mbush gjithë fshatin, apo gjithë qytetin. Që që nuk duhet na me pranu teorin se cili për vete e ka. Edhe që dhe që bën vetës jamën. Faktë është që vetës jamën. Mi për ndërko, bën dhe më dhënë edhe dëmë me kolaterale, që thutë. Do me të pa planifikume, nga e cili dëmë pëson edhe ti. Andë ne jemi, tash për shembull, shpesh balafaqohemi me situatat dëmë që i bot ambientë. Shembull, hapet një fabrikë, të cilës nuk i vënohet kolektor, ose pastrues të tymeve të rrezikshme, edhe themi na, vallaj pa i për vete ka vëndu që ka dhënë, mi për çka ndodhë, zakonisht të gjithë banor të aty me lagje ose vendeve për rrëth, ngritin dhe kërkojnë domo, ose vëndej filter fabrikës ose mbyllë, se domin që shkakton të të njëzë, është maj masë se do bia jote personale që të ikia ose punëtorve që përnë aty. Që edhe gabimet shëqërore, duhet me njëtë në qasë të trajtojmë ato. Nuk duhet të rimi indiferent dhe themi, ole për vete e ka. Jo, e ka për vete fillimisht, mi po dami që do të përhapet me veprimin e tij na kapton të gjithë neve. Andaj populli jonë ka një fjalë të urtët, pritë do mëndos pa ta në shpejadin, kur të vjen këshi, se kur të vjen e shpej mos ki që ka bënë të i pasaj. Andaj pritë i punë largë, mos lejo që të afrohet e keqa afër, duke pas qasje ose qëndrim kritik ndaj ati fenomen negativ, duke që e lartë. Si ku të vjere pas e afer, mund të infektohet ma atë dukuri negative edhe diko që i afer mi yti, familjes tonë. A të do të mundohesh me shërëmi, po të jetë lartë. Edhe kjo është njëra për përgjigje që i apin atyre individe që me indiferencë të madhe, i shikojnë gabimet që ndodhin që qëri tonë. Hajtë se ati i ka ndodhë. Hajtë se dhe filan lagje ka ndodhë. Pa e sot ka ndodhë atje, nesë ndodhë të ti. Se ti nuk i zë kritik të zëshëm, të dëgjueshëm, në familjen tonë, në rrethin tonë, në shoqërinë tonë, duke i përdorë të tashmjerët social, të komunikimit social, ka mundësi me tonë shpjen tonë. Andë të gjithë na duhet bashkarisht të gjitha fenomenet destruktive, negative, degeneruese, ti kundështojmë, ti refuzojmë, ti kritikojmë, ti zbërthejmë edhe të tërgojmë damin që nësillën ato, që të ruajmë edhe vetë. Andaj, ta përmendi ku hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilën mirë shumë figurative e shkron këtë gjë. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i njerëzve në shoqërinë që jetojnë është shembulli i disa njerëzve të hyrë në një anije. Ku flasin për anije, do mundu flasin për bark. Flasin për anije disa katshe. Njerëzit që janë mbrenë anijes, kur kanë nevojë për ujë, po flasin për anijet e vjetra, sepse ato treja tash kanë edhe ujësjellës mbrenë dhe kanalizim kështu me radhë. Është dashur hyrin lart në njetë hudhin kovën në detit, marrën ujë dhe ta përdorin për nevojët që kanë në ta. Njërin për i këtyre që ishte poshtë, i shkojnë nërmen një ide. Kam ide, dhe më vonë. I shkojnë nërmen një ide dhe tha, na, ju për lartë, zbitë poshtë, edhe lodhim edhe u pengojmë ative që janë lartë. Tha, na imi ma për ujë që ata që janë lartë, që të me hudhë kovën, për shemë, sa është e madha një, që litartë me hudhë të poshtë për me mri kovën në detit. Në mes neshe dhe ditë e vetë në drasa që i kemi. Andaj vojmë një vri me turel, edhe marim ujë sa të dëmi. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po që se këta që janë lartë, i lëmë këta që janë poshtë, mi bo këtë vrima, do të përmbytën edhe ata që janë lartë, edhe këta që janë poshtë. Andaj shëqëria jonë është shikur se kjo anije. Ata që u heqen anije, du me që të vëmen që për të gjithë pasagjerët këtë anije. Edhe du të jetë syqen dhe veprimit të gjithë pasagjerët të kësaj anije. Por ndryqe nëse ata janë neglijent ndaj tyre dhe lejojnë të shikojnë mes gishtave në kuptimin që dikush bën veprime kundërlishme, të cilat janë në dëm të atij grumbulli asaj shoqërie të njerëzve, atë gjithë do të pësojnë. Dhe kështu ndodh shoqëritë tona. Ne pse pësojmë ka shumë për dukurinë negative sepse heshtim në fillim. E ku ata bëhen të mëdhoja, pastaj mundohemi të ndryshojmë poshtë vonë. Fuqia jonë është e paaftë. Për të ndryshu të më thonë një duke të keqë. Andaj, kryeshojim për shemë lapëtën një intelektual të korruptuar, që në fillim lufteje, mësleje të bën aji qerë dhe të vetën, edhe të bën, do dhëtë, një folej
të njerëzve të korruptuar që e mbrojnë njëri tjetrin pastaj. Një politikan që në fillim, nëse fillon ai të korruptohet, diskreditohet dhe diskualifikohet. Se kur bota i fuqishëm miliarder ti pastaj edhe me dasht, s'mundesh më me dërgu, se ka aq parë mi bleket njerëzit. Edhe votues, edhe komisionet, edhe gjykatësin, edhe domthonë prokurorin këti blet. Andaj kjo është ajo që ndodh me shtetin tonë, si atmosferën e politikës, po edhe lëmi tjera. Nëse lejojmë na në fillim të korruptohen njerëzit, edhe heshtim, duke mendu se kjo është opcioni ma i mirë dhe se kjo anomali që ka ndodhë me të do të korrigjohet me kalimin e kohës, ose është anomali e fëmijëris në politikë, adoleshensës politikë dhe pasaj do të kalon kjo këtë pjekët botë burë, gabim e kemë, sepse njësa ai botë hajdut, kleptoman, dhe mon, që ka mani vjedhjen në adoleshensë, a e dhe këtë 50 vjetë ka me vjetë. Nëse ti nuk e denon me thupra, ka durët, atë që i fut durët në parët e huja, në kulitet e huja, e t'ja djegish durët me thupër, e t'a moj e mena e gjatë tërë jetës, e ka me vazhdu të bëhet të modon, hajdu të edhe ma profesional. Nëse fillim ka fillu ka vedhë në për tezga e dyqonet dvogla, ku dhe do t'vje dhe në modon banka edhe dhe do t'sefe. E kjo ka ndohë, fërgisht. Për kështë ka këtë ne si shëqëri, du t'jemi syqe, si mos pjesa e inteligencës shëqërisë sonë, që fështë nga ta dhe mund hoxalart apo intelektualet, du t'jemi shumë vigilant edhe shumë zgjuar edhe shumë si qelë, ka shi gjdo fenomeni negativ. Edhe kemi qasje, dhe, jo selektive, po qasje generale, të të rësishme, ka shi të gjitha fenomeneve negative. Edhe të gjitha në fillimin e tyre, në fillin e tyre, t'i godasim. Të mos lejojmë që ato të zonjë në rojnë thella dhe të bëhëm pasaj bimë mëhe, sepse atër në qëtë shumë punë për me i shkull, po ndoshta, do t'i presim, po s'kena me arritë sukses me i shkull kërësisht ato. Andaj, kjo është ai koncept, dhe mund që na du t'a kemi parasysh, edhe në këtë qasje, këtë formë, të ndërtojmë raportet tona mes nesh, raportet e kritikës së ndërsjellët, po më raportet që jemi afër e mi larkë, bile unë e mendoj se e kundit është e sakë. Sa më të afër të jemi, aq më kritikues të jenë dhe tjetit du t'jemi. Po flasë për kritikë konstruktive. Sa afërsia e raporteve do të tregon dashuri, edhe respekt. Dashuria dhe respekti, për të qeni sinqerë, do të jemi na kritikuese. Në këshillat islamik zënë edhe ajo fjala, besimtari, për besimtari është si pasqyrja. Ande une, në ty i shikoj gabimet e mija. Edhe ty tek unë i shikoj gabimet e tuja. E kështu që na duke korrigju një tjetër, bëjmë më të mirë se kemi qenë. Për ndryshe se na heshtim, e bëjmë një lloj tradhtie në raportet ndër vllazërore, në raportet ndër miqësore. Sepse miqësia ndërton mbi dëshirën për të qenë më mirë ti se ke qenë. Edhe raporti atë me mund ndërton mbi parimin që unë të jem më mirë se kam qenë gjatë shoqërisë me ty. Nëse na kështuën ndodhemi shoqëri, atë do të jetë shoqëri e sinqertë. Nëse jo, bën ti çka dush, ne bëj çka dush, mbetemi na shok, kjo është tradhti. Sepse ti je shef se unë jam nuk e shkuj drejt buz greminës, e ti nuk më dal. E kur biu në poshtë do të dhim se ndoshta do të fillosh të qajsh, e të ulurohesh, e të shkysh flok, ndoshta të shkurish flok, të shkysh teshat, mirë po gjithë mund. Që më mirë tash në alën se sa të më shohësh pastaj mu viktim, për shembull e drogave të ndryshme ose alkoolizmit të depruar ose fenomeneve destruktive të ndryshme. E kjo është domosdoshmë parimet islame, mungesa e këshillës dhe kritikës së ndërsjellë në një shoqëri të afërt llogaritë të rasti. Nuk llogaritë shoqëri e vërtetë dhe sinqertë. Fatkeqësisht se marr nga ky kënd vështirë domosdoshmë rrethonat tona në citadel, e shohim se shumica e njerëzve jetojnë një tradhti sociale. Ku as kush nuk vendoset për as kënd, se cili e lën, se cilin të bënd, qka dëm, kuptimi që aj lere që e dëmë tonë vetë vetën edhe hudhët në gremin, plus asaj e merë me vete viktime edhe tjetërin, po e dëmë tonë edhe tërë anjën si na gjindje me edhe tëmë. Andaj, qëndrimi indiferent, shpërfillës, është një pak kuptim. Do të na të qojmë me sytë tonë, sa anja për në përmbytet, duke i po njëzit që janë duke i vovrimë, duke po në duke i negative të shumë dhe duke përhapë dhe në heshtim, bile ata që marrin guximin, i ndalin, duke i friksu se mund të bërgosesh, mund të sankcionosh, mund të etiketosh, mund të shantazhosh, thime, në shfa shëqëri është ka.
ajo shoqëri domthon ja destinon vetvetes zhduken edhe vdekjen. Shoqëria e gjallë është shoqëria ku ndërtohet mendimi kritik edhe ushqehet, edhe mbrohet, edhe kultivohet. Edhe bëhet udhërfyes domthon në jetën e njerëzve sidomos tek rinia jonë. Një fjallë që pasëm më herë e frujtëm, këtë dhe tjesh kritik në të thështë që ja ke dikujt gajlje, ku të ndihmosh i bjen që po. Si është situatë, në varë dhe mos, sepse kritika ka të bënë me botën e mendimit edhe me botën e veprimit. Na kërë kritikojmë, diken me kritikë konstruktive, e bëjmë si ja kemi gajlë ati, në kuptimin që ai nëse mbetet i pandryshueshëm në statusin që e ka shoqëror, do na shprehim mos gajle për te, sepse ai mbetet ashtu. Ama kur na gajlohemi për te, atëherë na çka, ja kemi gajle aty dhe japim kritika që ai të bëhet më i mirë. Se nëse ai të mjaftohet me një projekt ti ose me një sukses, kur na e kritikojmë, atëherë e shtyjmë atë ose e nxisim atë që ai të kcen në projektin tjetër apo të tretin apo të katrin, edhe kështu të bëhet më i suksesshëm. Edhe kjo është gajlosje. Po normalisht kritika nëse shohet edhe me udhëzime, atë bëhet tamam gajla e plot. Nëse mbetet kritika vetëm si kritik, pa dhën alternative dhe pa dhën udhëzime, atëre mund të bëhet edhe bajat në idiotin. Vetëm kritik, vetëm zi, vetëm kreç, urnoj në e alternative. Edhe kjo ndodhë shpesh në analizat politike, si dhe mos, të njerëzit e ndryshëm janë të aftë të kritikojnë gjendjet reale, mirë po shumë herë janë të pa aftë të japin zgjidhje dhe alternativa. Edhe ata amnestohen sepse nuk janë përgjegjës. Fakti është nuk janë përgjegjës, mirë po nëse dëshirojmë na që kritika jonë të jetë e plotësuar, atëherë përveç zbërthimit të fenomenit negativ ose fenomenit përgjegjësisë edhe duke nxjerrë në shesh anomalinë që ka ai fenomen, atëherë na t'japim ose zgjidhje e shërim për ato anomali, ose alternativ për të bo një rrugë të rej të veprimeve që nuk do të na përsisin situatën e mëhershme. Atë kështu shëndrohet kritika në gajle të përgjeshëm, që unë kërë kritikoj një individ të aktum, edhe jep udhëzime, atëherë do më dhe shëndrohet edhe në gajle, sepse nuk duhen e thjesht me të ofendu ose me të lëndu në djenjat e tuja, po du me të shty me hecë për para edhe me dhonë maksimumin e të mund shmes tante, sepse ajo që e shof në momentin që ti e bën është minimumi i mundësive tuja. E pasi që ti ke mundësi me dhonë edhe më shumë, atëherë unë të ngacmoj do të emocionet e tuja madje edhe do të të lëndoj që me të vetëdisu ty, sepse kanë herë sistemi nervor nuk funksionon sa duhet dhe nuk i ndin shtypjet ose pickimet e nevojshme, ka nevojë me të shtyp pak më shumë, me të picku pak më shumë, që të fillosh ta nish dhimbjen, ajo dhimbje të bëhet pas e shtytjes për mes përpara. Atë kjo në tërësi bëhet gajle, të cilën e ka dikush për ty dhe në këtë formë mundohet me të shtyp përpara dhe me të bëj më suksesshëm sa ke qenë deri tash. Kjo po lidhet me ata definimin e mëhershëm që patëm që kritika apo këshilla është diçka që është e sinqert. Ajo që është e sinqert ka çëllim që me përmirësu, nuk ka vetëm me të dhoni kritik pa diçka që ka me shtyti me përmisu. Po, tu ka një element kur është e sinqert, zakonisht edhe ngrohtësia shpirtënore këtu është, ma dy tani edhe shkencëtarisht fillojnë veç edhe dëshmën një gjotë tjilë, kur emocionet janë sinqerta në kritikën ndaj të e, edhe pranimi është shumë i sinqert. Po, në themi kjo është e sakt, parimisht mirë, po, kjo nuk në amneston nëse në përdori metodë gabum të artikulimit të kësaj kritike. Që neve feja në mëson që përveç se kritika të me qenë e sinqert, e duhet tjetë edhe artikulu me mirë. Andaj përshënë pegamberi së Allahu a.s. që thot, me a ka në rrisë kofishin i lezenën. Në gjdo gjë që është e praneshme butësia, ajo gjë është e stolisur, është e bukur. Dhe në gjdo gjë që është e praneshme vrashësia, ajo gjë është e shëmtuar. Andaj këtë rrasë përshëmë në jeti sinqert, kritike sinqert, nëse artikulohet me butësi, atër bëhet do dhëtë, a i ka e mirësis. Edhe atyre, edhe sinqeriteti ngrohtësia shpirtënore që është e pranishme, edhe artikulimi i but e bën këshillën të detyrueshme për atë që jep atë këshillë. Ama nëse është vetëm e sinqert edhe nuk është e urtë, po është e vrashkë, atëherë ka mundësi që vrasia shkak i refuzimit të kësaj këshille, siç e ka këshilluar Allahu Xhelal Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك
po të ishe i vrash dhe të lagosh në ata qenë, edhe te, do mund shokët e ti të ngush të afort, nëse këshillat edhe kritikat e kështë edhe me vrashësi, ata do të lagosh. Andaj, shembull i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në dhënje kritikat në njëzë është fenomenale në maksimumin e mundshëm të përdorimit të butësisë gjatë artikulimit të kritikave të veta, që edhe armikun më të madh e ka detyruar që të bëhet mik edhe dashami i tij, madje edhe ndjekës edhe besimtari i tij. Po përmendëm më herët që mes duhet të kritikohen apo të këshillohen mes vete. Mirë, po fatkeqësisht sot kur ti vendos ti me kritiku dikan, i bën që ti po shpallesh ose je armik i tij. Fakt është sot shoqëria jonë është bue padurueshme tash i kritikave. E ka kapluar një lloj vetpëlqimi, nuk thamë shqyria flasë edhe për dokupacionet e ndryshme që ekstojnë shqyri, qëfar do forme edhe qëfar do bosht i kanë atë grupacione, dhe kritikat zakonisht e nëzirë njerëjun jashtë rjedhë, jashtë loje, në kuptimin etiketojnë si një kritikues kujdestar, në mund zdindje zë nëveç me kritikue, edhe pse ka njëra aji që kritikon në ka me qëllim atë punë, e ka me prapa vit pozitivin këtë rast, thjesht kritikon për me thyt tabu, për me thyt në më dhonë atë letargji që ka kapluar një grupë të caktuar të njerëzve që kanë një lloj vetë pëlqimi duke mendu se janë shumë mirë. Dhe shoqëritë e shëndosha, grupacionet e shëndosha për kundra zi i gëzohen kritikave shumë ma shumë se lavdeve. Se lavdi nuk është ma shumë se sa miratim dhe konfirmim i asaj që ke mëritit. Kurse kritika është pak nasin dhe aso që ke arriti, që të shtin ti me arriti edhe më nashtë. Andaj njës dhe me që rëmate i profitojnë për kritikave se për i lavdeve. Fakt është, të dikush është edhe lavdi i shëndrohet në shtytës, mirë po, zakonisht e këshëqërit e shëndosha, kritika, është shtytës i maj i madhë drejt për sot shmëris, edhe drejt avansimit. Për të dhe për i lavdeve të cjetë mund shëndrohen shpesh në diazapan. E përdojnë komunikimit disa miqë të mundhën shpesh, mjetët, domethënë medikamentet që kanë qetësimi, po jo shërim të problemit. Domethënë largim të dhimbjeve, po jo shërim të dhimbjeve. Ti si ndi për momentin pa të ekzistojnë. Po jo i paralizon sistemin nervor për mos me ndi dhimbjet. Edhe shpesh edhe lavdet e luajnë një rol të tillë në shoqërinë tonë ose në organizatat tona. Thjesht ato më shumë pëlqen ata që i rrejnë ka gjoksi, ka shpina dhe u thurin lavdhe se sa atyre që i kritikojnë. Thamë kë nuk është ashtë edhe amnesti për ata që kritikojnë ashpër edhe vrasht, pa e gjithë gjuhën e dur, por unë e mendoj parimisht sepse se ata që kritikojnë përsëria më dobishëm se ata që lavdrojnë, për zhvillimin e shoqërisë. Edhe prania e tyre është më e domosdoshme se prania e tyre që lavdrojnë. Fakt është se na shpesh e rrethim edhe këtë, se njerëzit sot zdin me thonë faleminderit se sot zdin me lavdru, ma shumë din me shajt. Është e vërtet, por shoqëria përfiton prej kritikuesve dhe shumë më shumë prej se sa prej lavdruesit. Kështu që nuk prish mund se s'ka kush lavdron, edhe pse do të ishte mirë me pas, se mirënjohja është edhe një lloj domon konfirmimi të angazhimit edhe mundit, por më rrezik është kur s'ka kritikues. Atë ka mundësi ajo me të ndihmuar në vetë vrasjet tonë që vonë ose udhimin drejt mbytjes që apo ti vetvetes tonë. Pasi pikë fundit që ta diskutojmë është se gjuha e kritikës apo gjuha e këshillës. Shpesh herë ndoshta ajo gjuhë që ti a thu dikujt, ka efekt, mirë po të dikush tjetër, ka një efekt kontra. Po, do të, na e përmendëm gjatë tërë emisionet se artikulimi është shumë i rëndësishëm, edhe tash themi se artikulimi dalon për rasti në rast edhe kohës kohë edhe vendit në vend edhe një individ. Edhe rasti, edhe kohë, edhe vendi, edhe individi janë para përcaktuas të mënyrës së artikulimit të këshillës apo kritikës. Edhe më është mëse e saktë se smundesh të njëjtit njerëj të gjithë njerëzve, të gjitha kohrat, të gjitha vendet, të gjitha rasteve të japsh njëtin artikulim. A të ishte kabim. Shembull, vjen të ablojmë në Abasi radiallahu anhuma, një njeri i skuqur në sy, shifët dhe marti ka ndalë në qaf, i nervozuar shumë, edhe pyetim në Abasi radiallahu anhuma, o Ibn Abbas, që ka qenë dietari i kohës e vetë, a ka pendim për vrasësin? Thotë Ibn Abbasi nuk ka pendim për vrasjen. Nëse bën mëkatin e vrasjes, ka bën mëkat më por s'ka pendim. Edhe ik. Shkon ai njeriu që pyet. Ishte Ibn Abbasi me nxënësit e tij. Vjen rasti tjetër, njëri i qetë, nuk ishte domos sytë skuqur, as damart e çapës dalur, as ishte nervoz
E pyetë thotë, nëse njeriu vret diken, a ka pendim për të? Thotë, ka pendim për të. Edhe shkon. Ndonëse tash habitën, thonë një lloj dy fytyrësie, madje me dy arshine, o hoç, o dietar. Si ka mundësi që njëri të pari tha që nuk ka pendim për vrasin, e njëri të dyti tha ka pendim për vrasin, kontradiktor, u tha nxënësve, a nuk e pa se i pari ishte i skuqën në sy, edhe da marrë të qafës i kishin dalë, ishte nervoz, ishte bërgati të vret njëri. Po t'i thoja ati une se ka pendim për vrasin, që në regullë të vetar ka pendim për vrasin, a do shkojnë dhe të mund të vrasin, edhe pas e të pendohi. Shumë të të ndimoj atë në këtë gabim, duke i dhonë përgjigje adekvate, në kohën, në kohën edhe për individet e caktuar. Kurse kur erdhi dyti, ai nuk ishte konflikt personal me askend, ai donte ta njehë çështjen në origjinën e vet. Edhe normalisht çështja në origjinë është se ai njeriu që bën mëkatin e vrasjes së dikujt pa fashë, nëse pendohet, i pranohet pendimi i tij. Normalisht edhe merr ndeshkimin fetar sikurse e meriton. Edhe aty edhe është përgjigje adekuate për rasin adekuat. Edhe kjo është domos i shembull po e sjellë këtu që urtësia e madhe që i mungon shumë njerëzve është që të gjejnë artikulimin e përshtatshëm për rastin, kohën, vendin dhe individin e përshtatshëm. Edhe njëra prej gabimeve më të mëdha që ndodh komunikimi me njerëzit në lidhje me këtë është më kjo. Se të njëjtën kritikë, të njëjtin shabllon, të njëjtën formë të artikulimit e përdorin me të gjitha rastet, të gjitha vendet, në të gjitha kohët dhe të gjithë individët. Normalisht atëherë ndodh gabimi. Sepse se dikush do më dhonë vlen butësia, të dikush duhet pakton ma i ashpër, të dikush duhet manifestu dhe mëshuri më të madhe, të dikush duhet me manifestu dhe më dhonë dashuri më të madhe, dhimbje më të madhe, kështu me radhë. E se cilit ja gjenë mënyrën artikulimit që, fili, që përfundimi i kretë këti komunikimi me te, të të korrigjimi ti ose plotësimi mangësive që ka, e asësi do më dhonë që të bëhet i inato ose të vazhdojnë mangësi që ka ose të mos bënë plotësimin e mangësive që ka. Pa mundet me konkritika, ndajherë, jo veç fjallë, këtë rrasë të kushës me rrërë një shpullë. Po, ka mundësi edhe ajo formë përdoret, ma dhe ndëshkimi për gabime, është metode natyrshme, edhe natyra, që ka krijuar Allahu dhe gjelar, i ndëshkon njerëzit të pak vëmendshëm. Për shembull zjarmi, nëse ti nuk je vëmendshëm ndaj zjarmit, edhe dami që ta sjell zjarmi, të djegë edhe më kur si afrohesh. Fëmia për shembull që nuk e din çka është zjarmi, kur djegë të njerëz të shpërit, më kur si afrohet dorën të shpërit. Korrenti, nëse fëmia është i pavëmendshëm dhe i fut gishtat në priz, e kap korrentin në mollë, e dridh dhe më kur se fut gishtat aty. Andaj thënë edhe pedagogët modern, mos flasim për ata fetar, se ndëshkimi është për metodave pedagogjike të natyrshme. Që në momente të caktuara, do të përdoret edhe ndëshkimi si mas edukative, korrigjuese, si mas kritike, ndaj ati i cili bën gabime, pasojt e të cilëve gabime ndoshta janë me, do më për masa globale. Kishmi përfundu këtë emision me një shprehje të Jahja ibn Jahes, që thotë, dhe të ketë hise besimtare të këtin e tri gjera. Nëse nuk i bën mirë, mos i bëj keq. Nëse nuk e gëzon, mos e mërzit. Dhe nëse nuk e lavdron, mos e kritiko. Mirë, qëllimi i fjalës është bëhet balans mes lavdit dhe kritikës, të pjesa e fundit, për cilën edhe po flasim na. Po në thash, përmenda më harët, unë mendoj se du të ketë lavd, se dhe lavdi është shtyrtës, por nëse mungojnë ata që lavdrojnë, shoqëria nuk dëmtohet edhe atë shumë. Sa që dëmtohet për atyre që nëse mungojnë ata që kritikojnë. Sepse kritikat konstruktive, për si dhe, janë ato që e shtyn njeriu që të zhvillohet më shumë e të avancohet më shumë. Qëllimi i fjalës është që flet për atë njerëz që nuk dinë të lavdrojnë kur, edhe kritikat e tyre janë vend e pa vend. Nuk janë konstruktive në këtë rast. Thjesht janë kritika që nga natyra e tij është kritikuese, kurse thash pak në fillim të emisionit, nëse është e bardh, thotë pse është e bardh. Nëse von zeth, thotë pse ke von zeth. Me asgjë nuk dakordohet. Edhe arabët e kanë një fjalë urtët, syri i semur nuk naqet me asgjë. Edhe kjo është, ka njerëz që kështu janë, domo. Ata asgjë si pëlqen këtyre. Ja, kjo kritikë normalisht do të jetë e semur, do të jetë e dëmshme, ama kritika konstruktive e cila vjen thjesht për të plotësuar mangësitë tona dhe për të korrigjuar gabimet tona, për të avancuar statusin ton, për të ecur përpara, për të shtuar projektet tona suksesshme, ajo është emision dhe asi raport na duhet ndërtojmë, domethënë në shoqëritë tona. Jo rastisht neve Allahu subhanahu wa taala
kur na përmendë që shoqëria thotë wal mu'minuna ba'dhum awliya u ba'd, besimtarët janë miqtë e njëri tjetrit, i emruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Urdhërojnë të mirë ndaloj nga e keqja. Qoftë ndaj rrethit apo nga jashtë. Sepse ti nuk mund bashkërisht të urdhënosh të tjerët të mirë nëse vetvete nuk urdhënohemi në anë. Dhe kjo është tema që na diskutojmë pak edhe më herët para emisionit. Për shembull, çfarë kontributi mund të japim ne si aktivista nëse na vetë i shkelim ato rregulla? Nëse vetë nan vetvetes kemi zhvillim. Atë këtu domthon automatikisht lundrat më kritika, se unë kur të kritikoj ty dhe ti mua dhe na tjetrin dhe bashkë na domthon korrigjohemi duke kërkuar korrigjimin e shoqërisë, atëherë është situata e shëndosh. Për ndryshe, nëse na urdhëm të tjerë në bamirësi a vet nuk zhvillohemi, atëherë kjo është diktyrsi e cila normalisht është gjë e qortuar dhe feja nuk e pranon. Përfundoj me një kuptim krejt saj. Po tre herë ti përfundoj. Okej. Okay. Përfundoj për tre herë prapa. Nëse dikush merr një kritikë këshill, fillimisht kuptoj se do, edhe dyta kuptoj se do më të mirë. Po. Do të thonë se ti je kritikisht keq, ka mundësi njëri është perfekcionist. Sepse e shef se ti ke mundësi me kom do të i përsosur. Perfekt. Mirë, po nuk je, nuk e ke qëllim të vetin. Edhe ai me përvojën që ka dhe dashurinë që ka ndaj te do të bëje të atill. Pse jo? Pasi që mundesh, edhe është konstatimi i saktë, domthonë kritikon pse don dhe kritikon se don të shef edhe më mirë se sa që je. Domthonë pse të kritikon nuk domthonë që je keq, ti mundesh të qenë mirë. Ama nëse ka mundësi me qenë më mirë, pse mos më bëhet më mirë? Kjo është do të më qenë qëllimi i kritikës së sinqertë në mesin ose rrethin tonë.